os caminhos. Dinheiro sexto. Jetmon, objetivo que eu sou a fazer. Po pse qapret, thot majoranca. Qapret thot KÇK-ja. Kur do kemi zgjedhje parakoshme zotë bashkë? Gjithë betejë ajo është që zgjedhjet e parakoshme të bëhen sa më shpejt dhe shqiptarëve t'i rikthehet mundësia të zgjedhin me votë institucionet e tyre, duke filluar me parlamentin, me bashkitë e vendit. Kjo është rruga vendit për të ndalur krizën politike, për të ndalur gremisjen e vendit, për t'i dhënë shqiptarëve mundësinë të zgjedhin qeverisjen e tyre dhe një qeverisje që t'ju shërbej dhe t'ju ofrojë më shumë mundësi ekonomike, punësimi, që të rrinë, të ndërtojnë jetën e tyre këtu e jo të largohen. Gjithçka që po shohim sot në këtë vend, bjerrja e shpresës, kriza ekonomike është produkt i krizës politike, e cila në fakt emrin ja ka vënë vetë i pari qeverisë. Kriza politike është prodhuar pikërisht nga mentaliteti i KÇK-s, sepse KÇK-ja sot në Shqipëri është qeveria, është kryeministri dhe veglat e tij në pushtet. Zoti Basha, a pranon Partia Demokratike vetëm zgjedhje vendore dhe jo parlamentare për të parakoshme? Shikoni, nuk kanë ndryshuar në gjën qendrimet tona përveç nevojës për të bërë lajmin e përditshëm. Zgjedhjet parakoshme parlamentare në një ditë me zgjedhje vendore kushtetuese nuk janë çështje dëshire. Ju e pat raportin e Odirit. Ju e shikoni situatën në bashkitë e vendit. Ju shikoni kryebashkiakët me rekorde kriminale, falimentimin total të pushtetit vendor, dorëzimin total të shtetit para krimit, para padrejtësisë, papunësisë, krizën ekonomike. Pra nuk është lista dëshirave të Lulzim Bashës apo të Partisë Demokratike. Është thirrja çdo shqiptari që ta nxjerrim vendin nga kjo krizë, që të bëhemi bashkë për ta nxjerrë vendin nga kjo krizë, dhe kjo kalon vetëm duke i dhënë shqiptarëve mundësinë të zgjedhin qeverin, parlamentin dhe kryebashkiakët që duan ata të zgjedhin me një proces të lirë dhe të ndershëm zgjedhor. Kjo është betejë. Pa u zgjidhur kjo, vendi nuk do të bëjë dot përpara. Ndaj i gjithë fokusi ynë është që edhe procesin e integrimit evropian të vendit, edhe procesin e zgjidhjes së krizës politike, ashtu siç i ka parashikuar Bundestagu gjerman, ti kalojmë përmes reformës zgjedhore dhe zbatimit të kësaj reforme zgjedhore që do të thotë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Zoti Basha, po a do të shkojë Partia Demokratike në zgjedhjet parakoshme kryesisht dhe me ato lokale pa u bërë më parë reforma ndarjeve territoriale? Për ne reforma administrative është e dështuar. Për qytetarët shqiptar mendoj se është e qartë se nuk ka prodhuar ato që u premtuan, por ka prodhuar të kundërtën. Më shumë korrupsion, më pak shërbime, taksa më të larta, ushtri militant është punësuar në vend të investimeve publike. Prandaj padyshim ka ardhur koha që si pjesë e zgjidhjes së plot të krizës të rishikohen edhe reforma administrative dhe decentralizimi i pushtetit vendor. Keni mësim se do të ndodhë reforma brenda 15 marsit, zoti Basha? Ne po bëjmë çdo përpjekje dhe nga ana jo nuk do të ketë asnjë pengesë, përkundrazi ka një angazhim total që reforma të përfundojë me 15 mars. Sigurisht nuk varet vetëm nga ne. Ka një pjesë të rëndësishme, po ka të rëndësishme, madje më të rëndësishme ka dhe pala tjetër, e cila sot ka dhe pushtetin. Faleminderit. Faleminderit ju.